Sot kena me bo unboxing për një porosi që më ka ardhur nga Kemi Shoes, që mezi kam prit me marrë. Aq shumë sa që një nga pakot i kam hap para se ta bëjmë unboxing. Unë kam një problem zakonisht se, për shembull, Zara, në Bershka, i ta vende ku mund që një i përgjithëm zakonisht Steve Madden. Ose taka nuk është e naltë mjaftueshëm, ose është taka e hollë. Kam qejf me kenë për përditshmëri block heel, që muni edhe njëri rahat. Edhe këta kishin formën perfekt, edhe pra ne i kam marrë njëjtin stil, veç tri verzione të ndryshme. Do të parin e kena hap, si ju shpjegova. Janë i ta, edhe i kam vesh biles. E kanë edhe i këtë taken pak para, që me bo ma të rahat që me qizmen. E dyta është e njëjta formë, ngjyra e zezë, veç sa është qizme e shkurt. Kështu që kjo të veshë ma shumë me jeans, ose aja është për shembull kur vesh i funa ose streçe. The last but not least, janë i ta kadife. Kam blerë edhe da trench coats edhe blazers shumë të bukura për vjesht, edhe mezi pres me i kombinu me i ta qizme edhe me ju tregu.